Këtu në Finlandë kanë si rregull që fëmijët gjithmonë duhet të dalin jashtë, të luajnë, të kalojnë kohë në natyrë. Dhe mund t'ju them një fakt interesant që në shkollave në kopshte, rregulli për ngricën për temperaturën minimale është deri në minus 15 gradë. Dhe në minus 15 gradë lejohet që fëmijët të dalin, të kalojnë pushimin e madh që zgjat rreth 30 minuta në shkollë jashtë. Qofse shkon më shumë se minus 15 gradë, nuk i nxirin jashtë. Por Por shkoj në qofse nuk kanë shkolla. shkollë, si, po shkojnë në shkollë, shkollat nuk mbyllen asnjëherë për shkak të temperaturës së ftohtë. Thashë këto periudha të ngritjes së madhe Madje, mund të madje po zgjasin thua që i pak, kanë mund nxirë të për të shkojnë një luajtur javë deri në gjatë. minus 15 gradë Celsius. Fëmijët. I lënë për të luajtur Po, jashtë. patjetër. Se shiko, për ne Po, është një realitet komplet ndryshe, thash, temperaturat në Tiranë, në Shqipëri kanë qenë shumë të larta për gjatë gjithë dimrit, ne jemi ende me xhupa të hollë, me xhaketa, 17 gradë, 14, 15, të në temperaturat këtu kështë, kur ti po na flet për minus 15 gradë Celsius, fëmijë dalin dhe luaj një ashtë, i le shkolla për të luajtur, edhe shkollat nuk mbyllen asë një herë, për ne është një loj portretizimi, një vendi totalisht ndryshe nga jo që ka mësuar këtu.